Vazhdojmë tani me pregaditjen. Së pari do i pregadisim makaronat. Pasi kjo është pjesë e recetës, unë duhet që patjetër ta tregoj. Në një enë të thellë, kam hedhur 1 litër e gjys ujë të ftoftë. Te uji do shtoj 1 luk e gjys të kafes me kryp. Si dhe 1 luk gjelle vaj. Do e vendoj bizjar mesatar dhe do pres dërisa uji të vlonë. Këto lloje të makaronave janë të mbushura me mish pule, në fakt me kofsha pule. Mund të bëni edhe me fileta pule nëse dëshironi, por receta originale është kështu. Unë kofshat e pules i kam zier më herët, tani do vazhdoj që t'i coptoj dhe t'i bëjnë copzat e imta. Kështu pra duhet që t'i coptojmë mishën e pules në këtë mënyrë. Unë në total këtu kam 600 gram mish pule. Gjithashtu edhe uji ku është zier mishi i pules, do kemi nevoj për 500 ml. Pra asnjëherë mos e hedhni ujin ku është zier mishi i pules. Tani që uji është nxehur mirë dhe është gati për të vluar, pra nuk do presim derisa të marr valë. Do hedh makaronat. Unë përdor 500 gram makarona nga këto të voglat, po mund të përdorni çfarë lloj që ju dëshironi. Temperaturë mesatare do i lë që makaronat të zihen parafërsisht 10-12 minuta. Ndërkohë që presim makaronat të zihen, do vazhdoj që ta pregadis salcën. Në një tigan kam hedhur 1 lugë gjelle gjalp. Mund të shtoni edhe margarinë nëse doni, por nuk do ju kisha preferuar që ta bënit me vaj. Do presim derisa gjalpi të shkrihet. Te gjalpi i shkrir, do shtoj 2 lugë gjelle me miell. Do vazhdojmë që ta fërgojmë miellin për 2-3 minuta, pra nuk do e skuqim shumë, sa të largohet aroma e miellit. Pas 2-3 minutave, këtu do i shtoj 500 ml ujë ku është zier mishi i pules. Do vazhdoj që të përzihet, që mbrenda mos të mbeten trupa. Tani mbrenda do hedh një të kuqe të besës. Përsëri dhe e përzihet. Tani zjarrin e kam në më të ujtën, që mos të më digjet kremi. Këtë recetë do kemi nevojë edhe për ajk, shmand, disa i thonë, disa salc kosi, por kjo e përkthyer në Shqip, është ajk e freskët. Në total, të shtoj 180 gram. Do përzijem edhe një herë, që krimi të bëhet bashkë. Brenda do hedh një luk kafeje me kryp. Nuk do shtoj shumë kryp, pasi edhe makaronat janë të krypura. Si dhe pak piper të zi, do hedhni si pas shijes së juaj. Tani është gati, por do e mbaj kështu në zjarë të ullet për 1-2 minuta, sa të trashet edhe pak, por nuk do lejojmë që të na trashet shumë. Tepsin ku do i pjek makaronat, po e lije me pak gjalp. Në këtë recet, gjithashtu do na duhet edhe 150 gram kashkaval i bërë në rende. Unë po përdor ajdamer,
mund të përdorni cilin do lloj që keni dëshirë ju, por duhet të jetë prej atyre që shkrihet mirë. Mishi i pulës është i pakryposur, këtu do jetë pa kryp, prefërsisht dikun një luk të qajt. Ka kremi që e pregaditëm, do shtojmë pak tutje mishi i pulës, që edhe mishi të mbetet kremos. Ne do vazhdoj të rendisë të gjitha në tepsi. Së pari do hedh pak krem më në fund të tepsis. Do i shtroj gjysat e makaronave. Tani do hedh pak krem me makaronat. Së dhe gjysën e kashkavallit. Tani do e shtoj edhe mishin e pulës. Tani do vazhdoj që t'i hedh edhe gjysën e mbetur të makaronave. Tani me salcën e mbetur do i mbushim për makaronat përmbi. Tani përmbi makaronat do i mbulojmë me kashkavall, por ju lutem siguroni që të mbulohen mirë, që mos të na digjen qoshet. Në furt të nxeht 180 grad, duke ju dhënë kohë që të piqen për 20-25 minuta, derisa kashkavalli të merë një ngjyrë të kuqërend. Makaronat janë gati, sa po i kam larguar nga fura. Do i del që të ftofen për 20 minuta, pastaj do i prej dhe do i servoj. Kështu do jemi të sigurt se nuk do ju dëmtohet forma. Tani që makaronat janë ftofur mjaftueshëm, me anë të një thike të shtret, do vazhdojmë që t'i prejmë.